Zoti më ka mush menja që të lëpi ka rrëk borë, kësa bogle be bojnë Allah e rahmet baft. S'dojnë me ditë më nalë bre. Pes hen ditët ja hjek plehin. A dini më nalë ju? Vesh plap, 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 plap. Marut. A po më këtë mua. Edhe pasha Zoti po më duket. Si u kanë mirë sot hiç, ha? Po ha, shtash ma kthejmë përgjigjen këtu. Po e Rif! Rifa! Hej! Po e që ko, po e. Pa honë të njeri se i erdha. I erdha. Ha, Po e që të bo. O vallohe që e dita që ju ka ardhë vokti mi mirë, qa bonët e kryve. E dita hamomin ma se të thira, që ju më bo gjoja s'tu kup. O pasha Zotin, një ma jasoj, një ma jasoj, herë nona, non, një, herë non, një. Ha, me mirë. Se po prit të gjithë me thirë? O, janë mësu që shtë pasha Zotin, pej vokti janë mësu. E, me të njërë, qëta për me mirë, veç diçka më ka bo marak, pasha Zotin. Qa të ka bo marak? Me të thirë, Allah hile, soj bën që kjo laruka shtu të dera. Qa soj bën bre? So pori kish bo, shtu me... Me shita? Po dhe me shit, so pori kish bo, me tahmin. Po i vado, e ke kish bo, dikun janë 1200. Shek. Ja 1200 i bën kjo. Po, a po se e majshme, po, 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 je i po. bën vallohe. E, baluka që aje mes? Soj kish bo, vesh po të vetë, se diçka më ka pik me të vetë rëndë. Soj kish bo. Kjo i bën 1300. Shë, jo këgja do. E mu rrica në qësh atje? Valo edhe kjo pa një misë pështen se e mirë mu rrica. Shë, shë. E, viqi, sot ta merr menja të njërë, so viqi i ban, viqi vëgël, i mu rricës, mashallah. Qa, edhe me edhe viqin po Po, thua? po, krejt, krejt, krejt. E viqi bën një 300-400 vëlla. Vëlla i pasha Zotin, po se pej mon halal kythuj. E, kjo që mashina këtë në midis e lëve që pe qetë bungurin, so i bën edhe kjo? Ma që që të nohër i kakshëm. Qa mi bo maqinës? Me shit edhe këto. So i Me bën. shit? Po vëllai, bash po kam qef me më kallzu të njëri, so i ban. 600 e kompleta, so i bën s'di vëlla. Edhe kjo do. E traktori të njëri, traktori me prokolice, me krejt, me vloqe, me krejt, so i ban. Qa më so i bën? Po traktori, prokolicat e krejt, me qash, komplet, so pori kesh bo kështu. Me tani ro, qa me Krejt. vloq, me sjalica, me krejt, ha? Po, po komplet që është prokolica aty, lëtrat që i ko aty, krejt, krejt, qashtu. Jo, me bo me shit në 20.000 se shes? Po, a? Jo, pasha Zoti. Edhe kjo ka gjada. E të njëri grahu edhe so pori i ban. Molin grahë, atje nalë, që atje që për dyket, so pori kish bo. Me shit? Po grahu edhe so. Allahu tash s'po di janë aty një Ha. 4 hektar. Një 12.000 euro po. Po, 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 e të guri, ora të gura jetë që e bë të kënë mirë, ah, ora të guri. Jo, aty shko ma shtrajt vëlla, ajo dikun në 20.000 si jetë ajo. Shë. Po, po. Edhe ajo mirë. E na syja të njëri, të orat e botës atje naltë, edhe ata malu kënë ato. Qa u bo me nasej? Me shit, edhe ata me shit krejt, so krejt, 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 so pore, krejt mi mledh qështu me lëpe, me traniroqa, me traktore, me ora, me male, so krejt, krejt, fund, tak, Po, so. Zoti s'ku menu kështu në kur. Oh, Po këtu e për shembull dikun një 4.000 ke. Pa. Traktori 20.000. 24.000, edhe 12.000 atje 36. Edhe këta që shke ata poshtë atje. Po moli të grahu dhe Po, ora të të grahu edhe gure, po, na, po këtë tjetri. na syej, Na sëj. so. Në kumshtinë edhe ti me menu e kështu për ty me ku menu kështu kur s'më ka shku menja. Ai, se vesh Vallohe me këshyrë. Ha. Me llogarit këtë një 70.000 euro i bojnë. 70.000 euro. 70.000, një 70.000 si jesin. Kur një banes në Fushkosovë e bekan. Një s'ka? Po një banes në Fushkosovë. Që të se s'po vi, ka është një banes Fushkosovë. E ka tërë ty ke farë banesa Fushkosovë? E pasha Zotin, që shka merdh? Pa i pasha Zotin si shëqet. U knoqa, jem shku të mëradia 4 ditë, si 4 sahat. Më të knoq shpirtit e njerë në Fushkosovë, më shku dhe na Që krejt. mirë, më mirë që po të them. Ma i qyqë. Vesh me ta ndalu që atë miradisë, sërë, po za të jetesh me të, Po fshihesh këtë, po të vinë dhe farë, menime është dhe farë, veç, veç për sherr, veç, veç probleme e kam bjerë me farë mira. A je vetë njërë për pasha Zotin, më shkujmë knaqë. O pasha Zotin. Ku më e knaqë sherë? O, sherë më ka shu atje në lesh, në sheshe që hamami për thënë, jem knaqë. Pasha Zotin so dëgoja, so shëtërja, so vetë shërbimi, so mini marketi, so trafika. O, e sa dëgojat, e sa dëgojat në atë ven, e sa daktëri, e sa infermieret, e sa spitole, sa bolnice, sa, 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 sa më knaqë me shku. Po pasha Zotin të gjithë e din sa ba se si e ka ma shishman hiç atë farë vendi. Oh. Hiç, të asë mytë mos moj, se unë e di mirë sa po ma silti. Ti po menon mi shit këto këtë kësaj dhe, me shku me ble unë një banesë atje, po se Miradia në sheher atje, mirë në sheher, e, e unë e pidho 70.000 euro me shku me hi n'burg aty. Nuk rri ngë jutën, në kam qef më shumë, gjash sa ba me dalë në liftirat kësaj dhe. Herë livadhe, herë male, herë no, herë, s'mund rrim shelën e. As ymyt mos moj që po të blej banesë, po Kosovën, as Prishtinë, as kërkun. Që të kom linë që tu kam me dek, që? Allahi, bërë kesh. Për gjallë temi... Pa që e konat e njërë se ymrit rritët me të shu, Fushë Kosovë me të shu. E, kur jem konën në Fushë Kosovë, ato banesa s'jum konë hiç. Hiç, as ka pas ambulanta, as spitale, as dugoja, as shitëre, as zadruga, as trafika, sen s'ka pas livadh. Po s'ke gjetë naj shaka, naj dasta, se ishe knaqën me Miradina, pse që ata po bajërësh, në Fushë Kosovë. Pasha Zotin që edhe njëherë ma përmen, që Miradin. Ty bënë tje zatet më në të du me të ndalu, veç për të kalzë. Pse bëtë njeri, pse? Hajt, Allah. Pe me ligjon se duhet me kupe, le të herë ma kloda. Po hi, Hajt, shumë që ti mu hajt, Allah, hëq anej, baluk, hëq qika jam, shka anej, shka anej, shka jam, hëq, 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 Se ta nej këna bo veç edhe që ato, më kanë të shku më shirë. Njeri, pa hajt, Allah. Po, ku japi 50.000 euro, 70.000 me dalë pi burgun, e pi me shku me hinta. He, pasha, zotit, të me ku të shpërthej të rëfur këtë ditë. Hajt, anej, baluk, hajt, qika jam, qas. Të Miradia, të mirim, knoq, jena dalë, jena shku, që është ta lesha shesha, qa kaj? Po, e shesh, në shesh, në lesh, në shesh, këtë, qas. Dhe me të ndalu edhe me shku, bile, qas, qika, qas, e pe mjeri të ngorë, po dolëm të pleje, qas, qas, po që ha, qas, qas. Eu me mujt m'ja shëshmu, me mujt dhe qysh, m'ja lidh, pasha Zotin s'kam qore, pe morë me të mirë, ha. Huh. Sa Zoti e ka bo, Zoti dimen. Po se kur po bohem pas një gjonë e speca, po më pën nga hatë një me shku mi nuk. A plehin se atë shkep kush? Dhe shune, edhe apet që më knaqën, apet. Vetë mirë, a vetë me veti, a? Vetë me veti, valla se s'po kom e ka. A e lodhë? Lodhë tesh, valla. Pasha Zotin e zatet. Vesh me ordi të plehi bëll, jo, jo, jo me ngarkue. Ja, s'ki faj. Ta s'tja gjuj borë, se sa, sa s'ka ra borë, se taj e shkrih bora. Pasha Zotin s'ki faj, ha. Qa po pështila shokolla bëthe të kush thirri që ka? Valla e qirë me të këshyrë, qa po bën, qa e ki punë? Ha, pa më dhimesh. Me pa më dhimesh. Po dhe se ka po bëjnë e këtë emision humoristik e me ardhë. Po, publiku më më këshyrë, po, pa më dhimesh. Po s'kam nevojë më më këshyrë, po më më nimu. Po ty, betë kësha nimu, po që se mërë atë furkën e lashtë të lë. E lënë të vallohe me të kashtë. Ha, ha, të njërit. Edhe fort e kam lari të si të 2-3 ditë, s'di çka ki. Pa qa me pas? Diçka fort? Qa me pas, ai dveta, po edhe të... Qa më vete bre? Po e për, me ora për lëpë, për tanë atë veta, me pas shkue. Vete soj boj mi shita, po? Po, Allah e ta. Po nuk i shes, dhomi saj qenit me dalë, veç po të kallzej. Sa zët. I mytë mos moj, nuk i shes. Ma pora des se që i shes. Eh. Tonë që atje të njeri po shkyen tonë, qa ko që shkyen me na u knaq, që me na dja u knaq, po A mirë për të bëhe që u shku tona. Ai qa me bo tash, ke në sheher, në sheher të madhe. Shiko një javë ditë që kesh me me nxina dalëve. Qa me po? A qysh po kështë po rrasin, a për do këtë jetë që ajo, a qka? Por në adresi 300 vjetë ishalla vdën që të që të famë kallabllaku. Qyre shka jeta, qyre? Jo, po, valla. Jo, po, pasha Se më plase. A ka do. Qelë të na unë, ojnë i mirë, dil ka dush, as vetë kush ku ke, as të ki, as nuk ka kolona, as semafora, Ja. as gropa në për asfalt, luqk. E, e te, Po i vëllë, o aty njeri, po ata din sa mirë, selamet. Pasha Zotë ta na e kishën dherë, si disha pe banese, me doktor me këtë pa mund me në qësë muve be para jove, këtë mahollën të loshe, kem bo me të të mjeku. A në qka që këna bo të loshe, këtë mahollën, edhe këta kur u smujshin edhe na këna ngo Po aty njeri atje, ta na ngat, me mjeke, me doktor, me metra, me kret, kret, që atë ndërë, si dilshe, që me radja, si del, që atë e ko kret mjeke. Andresi Miradia. Me shkylla, me krejt. Me ta. Ha. Këtë Miradia ka të mësën që. Aty, Miradia ta ka shishmu se ty për e ke përmend ti, po shkosovën a shehrin kur. Ha. Që 50 vjetë, kur deri që shkoj Miradia, tash Miradia, feq, feq, feq. Pasha zotit du me do për qoj Miradia veç më të Jo, ti bese pasha zëti, me to nata s'më ka do, as nata, as dit, as që jena martu e apet, që në këtë vak, me to jo ty be, pa me radin s'mëj, me Ty pa Miradin s'moj, e Miradia këtë po të shtimi bo që të Jo, fasha. vetë njeri, po tonë po shkynë, tonë po shkynë, dojna me shku, valloj, dojna me shku. Ku me shku më një? Dhe me radia se vetën i ki shku ajo e ri, nu me shku. Pak, në e det, apet. Ty shko thit qofen, unë atje nuk shkoj, as nuk blej banes, as gjumë djetë zotit. Në tonë shuk ti kanë shku atje, qysh. Edhe ty do me ta nalë me shku. Me shku shko, po mos u bajtë me safari dhe jashtë shka kërdhavta, veç po të Jo, kallë. vetë njeri, jo, ha, mos u nervozo. Mos u nervoza. Veç po të kallëzej. Pasha zëtë të njeri ma pora do na pe teje se pe mëradije. Që i të folë bre? Po pasha zëtë. Qysh më nuk dosh për Miradije? S'moj më do të njeri se mëradin e du të edhe që ma mëradin s'moj. Naj, pra në dani na konë bash, ty be ty të në mëradin se lau. Që me thonë ty? Qofën e thësh, qyre? Unë Miradin s'ta noli, po mos më bëni llaf për që safar dallaveresh. Po qa me bo ane dhe se s'bojnë Allah, ma pa mëradin pasha të Se vloja. Miradije nuk e qaj atë vetin shërë. Pa ko e Po ko? që të diq? Pa qa me bo, e ka pasë ime që atë qatë, e ka pasë deke, ju ka shkru, po po E ashune, des e nuk vinë shërë, veç më kallëzej. Allah, Allah. Brinat ju dalshin. Po e ty, bes. Mund është më shku më knoq me najt najt dit, a unë që atje me ngull, guri, jo. Hajtë se nashta vjen ajo, vjen ajo, vjen, ka thonë që A, di. je dash det, je dash det shkon, se Se kam ty be interesant. gjënati njeri, vetë. Ha, Në kam qaj bëjt tash, bre. qa me bo, bro. Gov gjëna me rëbirin në shpi. Nashta More vjen shpicën. të dit, vjen. Heti, gjëna, Miradia i ka dek bulli tash, gjëna Miradia. Në kam qaj bëj kuj. Po kam Hajtë qaj se bëj po vetë. shkojën e puno, hajtë se si e kërka. Ti me kom në hare s'ka në merë të rfushkën e vjen në një mend të. Edhe nuk vjen me lidh me muhabet të palidhje. Heti në herë. Het, bismillah. Gruja, plak, lak, më me shku në shehra, qa ka hetu atje më që, qa ko mirë atje, unë s'di qa pje do këtë vlo. Shkon njëri, hym në dohar taksi nisha ishin, dhe i po shkoj ke Prishtina, i po bëj ke 13 shabu. Nishi hamamit, ai nishi kishte shku ma shpejt. Aty qaq fort, kallabllak ishin bo tu, më shkemenja kush në përkatun e sëmit. Si qa po lakmojnë? Uji pionalke, rryma pionalke. Që e ki ambulanten, që ambulanten aty, ambulanta. Ambulanta me pare është. Që s'ki pare, nderë me ta prue, badihava, pa pare s'kësyrin. E kesh ambulantin Miladia, veç udha për i dojke. A që ka pa pare këqyra pa të këqyrin? Këqyrin leshin. He. A thua këtë, se kom thirë telefon me vetë hiq. Rifadi! Oj, Rifadi! Rifadi! Oj, Rifadi! Rifadi! Ue gëja të shkeft. Ej, Rifati, ej, Rifati. Oj, oj, Rifati! Oj, Rif! O, hëj, se na i nxirre met, ma hëja të njerin, na i nxirre met. Ka lënë versa që kje. Pse pe qa u bo? Që qa u bo, që a penin një gro, një grue kojshia, kush më thirrë që tje? Rifati, Rifati. Pasha Zotin se pas na një zërë me do ene, me do punë. Del kqyr kush është? Po ha se që e në tranëve. Nuk si 700 thirrë njëri një herë, dy e jo, Rifati, Rifati. O, të njeri, o, të njeri, qu, qu se më radia, më radia erë, më radia erë. Më radia? Pasha Zotin, o. Pse, pe? Po, po dalën e qanin as mi foli hiç. Po, pse? S'foli unë e pisi ka dek burra e vejushka, nuk foli me vejushka. U, a në qështë? Unë po dalë që këtena, ti më rështin e prasoj dhe sa do të thane qofë. Ha, në qështë dush, hajt, po, hajt. Po që mi radite, vë dresë që thonë. Ha, në hajt se po dalë për marrë, hajt. Rifadi! Oj Rifadi! Po që dylla, dylla! Po del dalë brina! Po lumja, o nëj me radi, lumja unë kanë pesë. Po si shi? Mirë si shi e ti jam mujtë. Mirë. Mirë, a mujtë, e t'ja u lyë dhe. Po erdha ka Hajde, hajde, se ftoft, hajde më të. Ka përrin ja ku përrin ja. Hajde që atjen, së të shmojt jap ja. A pe desh që, që të polce, nxehtën, deshe. Deshe më të, deshe. Hajde me radi. Hajde, jap ja që atje. Se nxehtë, jap ja. U që pas ke nxehë ai Rifadi. Hajde, hajde, unë gjëmë. Se më ka marrë molli për kaftar me një bë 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 bë. Unë gjë, unë gjë. Ku për rënë? Ha, ku dush? Ha, që ta? Hajde, unë gjë se, ka ke mërdhi. A muj dyla. E, ma ka dalë. U, bofsh, hajde, që gëzova që të posh më të traje. Ty dhe në pota që. Oh, gëzash, po që shije. Mirë. A je mirë. Mirë. Kesh në shrahat. Lulja e qysh është a ordha, që i kohollë ta. Kush? Kush a ordh? Jo, pasha Zoti së ordh, së të sabaj prisha që po vjen, oh. thirri telefon, tha, na kanë shty edhe 5 ditë seminarin. Shi, shi, po rrika. Edhe 5 ditë nuk vjen. Këgja, shumë po të beka vetën. E që të të nejtë, po mërzita vetën, thash, pse shkajnë katën të Rifadia pak. Po gëzofsh fjora, pe, ha, sa mirja pas ke. Po vallohe, po të kallzoj drejtën një morë me të morë. Hiq këtë së konë me ordh. Pasha Zotin se... Ishallah s'na unë, ku, ku e ki Tranillën, ku është ai? Pasha Zotin se një dy ditë marrë në garazh, mas një kerri, o, ngri, o, i trem, o, ngri. Qa ka kerri? Po, thot, po vergllote u pishesh, po dheze, sa thot është veç. Zërë, pi stëfti se ka qitë antifrize grati. U, qi, Ja ka ngri ujin, ja ka kris bllokën 100%. Po ty bezdi që atje maraj, e po gazepen, e po gazepen, po shas, po na lënë edhe neve shtë keq. Hajde, lëtë, hajde, hajde, pe, hajde, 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 hajde. U, e ko nxehtë garazh atë? Jo, po lësh, çka jam unë ngri. Po nashta të punu, atë nxehet se një. Hajde, të baqa dy një tren të Allah, s'kem qa me po. A ja silët e heqa, i tha e heqa, ja përmene. O pasha Zote, ja kum përmene, i mërati. Qa tha? Po i qaqu dhezu, dhesta mos me morë more pa drotha që të dru se kësha la. Qysh maj me të ra dru, në plesni? Zote, ju mik, thash për shyn. Ai, atë e di qysh janë këtë grote, këta thash mos të shyn. Oh, Ha, tha se me bo me të rrëk, tha të kum kallzu, tha në ty me që të po shkëtu. qaj tha i fuqe ty, të vallohi nuk desher, ti s'ke dit as m'ja bo interesant. Po ja Qysh silla e me tha? rade, ja silla, so kushton që ke lype, so kushton që kë veç, so... Oh, A so so duft kushton. ashtu, a? Pa jo, mare, ai minere pas ka dit ku e ki qëllimin. A qa dishon Sa kushton ke lyp, sa kushton ke lyp. Pa thash, hajt ja silli, t'ja silli me male, du, jëm shku, jëm donë nora, jëm donë male, ku vetë traktore. Të vetë, sa fore i bojnë. Krejt, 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 au agrae, s'u agrae, s'po di. Valla, bre, s'po din ti. Në ati e dolën, që atje në fushkësë. Ti pas ke dalë direkt në tema, i minere ka ditë vëllai se po dalë s'është. Në s'po di, më ra di. E Po te- hec pranaj kur qysh s'dej ka. S'dej ke çfarë, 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 ta me bo me të rrëkë shkërtunet, pa i ka thash se Pa, e mirë në shehër me ambulant me shitore ngat me krejt. O, ja ku përmena i më ra di, thash qëre, qëre më ra di, si po dirke kesh, thash me spitale, me bullise, me ambulante. E me ndim shpejt e me tanë, me tanë, me thaj, ti, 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 s'dejke, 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 më të, hiq, hiq, hiq. O, s'ke ditë ti me bo interesant, ai qyqe. Po s'po di me radio nëse herë ti më trem, po del, po sheu, knoqët, shetit, po di gjithë shka, bëll po kam qef. Me s'pranaj kur qysh do më. Po pranon, bëll po kam qef, po shasë, ti të ti më rati, Qa mi bo ati nga mëre. Ai një me nuk ka tip kështu që del shpesh në shehër, gjithë që ashtu kom. Ai jam i nëm dal ke, u kthej ke, shkej ke, Jo, po. ty be ma, A, petë edhe ai s'pranaj ke me dalë në shehër. ty be ke jegër. Veç, la, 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 veç Që po jemi, po ishë më së që ditë, po kusheri janë, Po ti be. ky jemi diq e shkoj, e nuk pranoj ke më orë sheher. Are gjë. Po do të me shku vetën, në të të kalushim banesë si e budallme. Qa me bo Po lyshka? që do pa ta vendos, tash apo vjen ajo, unë e kam njet me shku 5 vjet, tash unë e shkova. Pa pe ty me na ditë karo mirë u knoqe, me shyshe, po del po knoqe. Po Sa- mori knoqesh edhe Sa ti se, por kën lysh çka jem. se qysh m'ja ne bo, kena se aty një m'ja bo. zyre për boll, e kem një familje që mirë me patunshmëri. Dje fola me të zateta, ka shkoj qytore me marrë diçka, vete qysh jemi na di ai një mirë, se kem në një farë rasti që ashtu Po, me të, edhe e i thash, a mundesh me na e gjetë në banesë si lirë e mirë që të ngatë neve. Tha, Për kënë e kita për një shoqe teme, nuk e kallzesha që për ty janë. që dola. Ma mirë, thash, aty në fillim mos t'i kallzaj. Po, Pa, e, është një, tha se ai merret me aty në shet e blim banesa. Po, Kështu e po, merr shet. pi pronorëve, ky e shet edhe e ka i përqindjen që e merr për Ah. vete. Në që ashtu punojnë ata. Edhe po thehet, e kam një nga teje që të përball, ta dy dhoma tjetër, zezëntin, banjën, kuzhina, një tarros në ato, një tarros këton, A, po ras ka bërë. tarros në dyon, dhe me Po, thonë, po. kish banesë ma mirë se jam një, e qurë, ma She, mirë se e lulës. Aj, Edhe nuk kish trajta 65.000 euro të mi pos. Ka soja u bën juve këtë, të e lëpte, traktere këtë male. Zëtë, s'po di ajo në kër e veta sot, lypa, so ke lyp, so ke vetë, so ke traktor, so traniroqa, so Po plëq. krejt ai llogarit ai So qit. ora po ai dikon thash 70 diçka mi, unë thash pe përthakoj ka. Po po e për të koj, ka se 65 banesa, një Au. 5.000 ju jesim me hongar e më kënoq. Ai s'po dani më tre vallahi kush qysh në tas po më e qes. Zote, El o, mëva pa sa- boll, el mëva, a, se dan, el më, el më, el më. Po sa po lakmën ka të naj. Pa te den që shë kom anë, dan që kom O, te ka zot, ta. e zot. Po di më tre, Unë e kam një ide, po s'di sa pranon ti. hajde oj, e to. Unë i kam një dy shoqe të reja aty në banesë. Të te a. Po. She? Ne mujt na me pru këtë tranilën të ndin, din Dragodan Park që kem. Po, po Po jena. të kujtohet. Po jam kënos. Si do ishe me marrë ata dhe për lula me zotin me gjithë Alloj me na di zhige kam pa e por, nuk lulat, Qysh s'kom ditë me ta pru da. s'ma besë, do se kishe Po ta bi hamomin, po ki ma i dhe sa dush ta i gore po baj. Jo, lloj në pa Ata mos nuk- e shëjt, këtë e ki edhe? E nga, i kam aty dy shoqet. Veç ka 20 evra me avdhon, me mujt me pru këtë tranilën të atje, me unë në karrik, edhe me shku këtë me jolarit, vër, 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 me ka 20 euro ta boj budall. Ja shishmojnë sherin që pasha zoti, kush që është qetë më për sherin s'ka. Jo, lajle me, unë ku menu që t'kam shëshe, lajle qysh me ma shumë më plokën me ty? A u me na di? Shi, shi, Shu, po shu. ai sheqer nuk ka më shkri, shaj s'jalon. Veç po di me ra Dy di orë tash. dhe u kry puna ja shishmojnë sherin, ai ta lajle më së më shërdha. Qa i bojnë ai me ra di aty, pas, një shtash që në qa Kur që bojnë? qojnë ma tel rrinë një dy orë me ta dhe dolën. Shë, Veç me mujt me mi thonë diqysh mas pe kokra se po ja adresë po des krejt. Peshe shpit e lyë që kam bo, vëlloj gazetat shkrujnë. Unë e bëj po të bëj si ja shishmoj sherin, nuk hargjitet ai, as mos më xhelozon plesniq, adresi po të vynej, së met për kurrgjë. Ai s'më me dhe po që e zez me shku. Pa çfarë faqe zez në 101.000 po hinë po shkojnë po dalin. Po lloj do s'po Ke- dolin me ra di se në loj me pejni, do s'po dolin, Po, bëva që kja ata që si- lëke. Që ata që s'po dalin për një lojë, nëse ata si po dalin ty Benedikt, atë të sa hinë dalin aty në motel. Pa qa po din lyë që kam na dhe zdive që shtë, kur pe qesin Në loj me dy e ke vëlloj aty nuk që ditet kush. Veç në në katënin e metë që shtë. Ai që ata lyë që ka jam, pa tut na po Të reja mjet. janë atë të O, shkojnë e qesin Si park aty doke. fëlc, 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 fëlc. Pasha zëti vetë ka me thonë qysh m'ja bo me shit. o zë që je konë që është e politikës, e ke si dhe ke si, Po, mori, vënd po, qysh ke mori, duhet thonë. m'ja bo di qysh, po qysh Uh, pa me në mara te. Po lloj ide e mirë, po di lyë që kam me shku dhe herë. me thonë. Ti s'ki nevojë as me po ato çika, ta din A që ke ju. mërzia në sen. Unë e zateti, me të në filën venin, në filën ploku, shka ne, kryn e punën, që ka 20 euro dhe ditën e mirë. Po, prej kësa për po më Jo, dëket e erdh, po më dëket erdh, në shkëva në sherë, knoqu me ardh, knoqu me mradi. Po ti a di çka bën, shkon vete, apo të lënë me orë te une. E bojmë Pa na plonin thua. tani atje ma ka dole, ma edhe valloj, pa tut na vetën që aty. Jo ty be dhi, po shkoj propë dhitin, që lyshka, mos e mërzit, po shkoj pe lmoj, po t'ja silli, po Shkon t'ja e remet pshtilli. mirë, thuj mira dia u mërzit, folat boni, Ah. zhigi met me po, O, që me dan, a çati. shkojmë bashkë që dan. Jo rese o me që atje pasha zëtë që dy ditë marrë me atë kerë, Shty dhet, shty dhet, tër vër, tër vër, rri, mos të mërzit, po shkoj. Hajt shko vete, si dhe po jetë së mehe. Po, fill jetë së... Me që të të kohë tërë vene. Hajt, e bojnë, atje plan. Hajt më të remë së mana. Jo, shka vesh. Hajt të shkojmë, atje shlirohem, tani të atje, atje e bojmë pallën e sefas. Uf, nashta e lëne. Ja bojmë dhe qysh se vallahi krytë e ngritë e kanë të katunit me zot ti vraf zërë plisi e ka bo krytë si gipca ku me dit që po lakmojnë katun këtë të ikve s'kta e bo bodall Edhe ko me t'ja qita të dyja që kanë me ta bo pekmez. Vetë ko me lypë me i shite me onë sheher. Po pasha shpijën e nënës, ka 20 euro, bile, bile shumë janë ka 20 euro, m'ja atë me nëzis presin. Se pe kanë shehte. po më një kush e bo më hërë, dhe që ka 20 euro. S'ka ka shtrejt. Metri fadia të shaj, me dhe të i vëmë shërë me re, vallohi, s'ka i trani dhe i bje me najë qelës, 16 që jam zatën lëllë bollit. Jo pasha zoti erdh. Jo, e ishalla ka pranu me i thonë, hajtë shka. Kënaqë me rifadin banesë atje. Klima nxehtë, s'kem nevojë me dhesë, ka kaftër, ja bëjsha interesant, ka në ka marrë molli, për kaftër ka bë këtu, bë, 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 ka bë, pluhen e hi, kë nga ndresi që të shpjeti më pat pru, e. Hajde rifadi. Hajde me radi, pasha. Qa pa? O, po, tha shka pasha zëte, po kënaqëm, ë? Je, shqyr, shqyr. Bash, e po të shkojna, e po të shkojmë lesh, po dolëm. Jo, lesh po shesh, mari, që së mësove, kërë me Gjithë, me radi, po, no, se po nga bëj. Hajde, s'ko gojle, po të shkojna me radi. Ani, qu, qu bënë goti, qu bënë goti, të nëzonë të kotë. Ani, hajde, po i marrë do të lina, do sene, që... Pa të lina, është hamamit e di që me të lina kam bëllë. Të na bin ta mën. Pasha zëtë. Lina të rozi. Pa thu se mos me marr. Jo veç i çon diçka që s'ki çore pa i marr. Po, naj papuqe. Papuqe merr se të jesh kem sa të. Ane, ane, pro lyë, s'ka jam unë e pi marr se të tesh, e mantill, i mantill, po, pe marr. E, pe marr se edhe kanista po fijot. Hajde po jesëm të nxon katërve mari. Ane lyë, s'ka, çu e më di, çu, çu. Pixhome të lina mos merr e qyqe se kem ball. Qashtu, edhe breg, se ke po të atë armonin në nera, 700 por breg i kam. Pas një qonë të mere. Hajde. Puh. Hë. Oh, me të këmëre kë vetëm, shek, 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 o të ka. Gjysa e ditës. Ha je lodh atë njeri. Ja, ja. Pa qa je tu bo? Pasha zote, thash hupe, hupe. Me qa je tu bo? A s'ko dru? Pasha zote, po je, po do të cvira kështë bo se vop. Ha, a je lodh qa po bana? Lodh boll, valla. O. Se hina që të farë cungu, thash të nxirë kë. E ma ka ftuarin natën e shti. Jo, po ty be sa dush, sa dush. Thash ku mete, ku mete, ku mete, ku mete. Po kallzova që po vinë mal, ha, s'ko dru mëri. Pa qa, qa me bo ti njeri, qa me bo. A ki goti? Edhe pak. Je tesh, je za te të dhënë. Punë të kom gjithë. Ha, qa po dole ti në mal të, qa lype ka? Po pasha zote, jena në tue. Jena në tu, thash vi, tham, hajde hojna buk, buk e dha këto bo. Qyrë për mal, jo orë më më thirë me hongër bukë. Pa qa me bo? Se s'ma prushe bukën si këtu një herë që të... Au, shësh, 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 u kon, u kon këtë nërë kër e besha në sëfën. Pek, hoj, konalt, jo pasha Zotin, mos ko. Që më thanë edhe S'ke gratë. pas nevojë sofre me pru një sini, me pru që të kësha hongër. Pasha Mune Zotin, tash hajde ha bukët S'longër. që e ktheva pete. s'lon gratë njerëz, po lon gratë, shko thërë bocin, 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 bo, ka ke zatet. Ka ke zatet. Që më çfarë kohë e orë tash unë e pik ujt, me orë me hongër bukë atje, e apet me orë, ha, po ma shumë për mbledh udha. Po s'kem qa bujna qashtu e kanë pru, qashtu, qashtu, na kena me bo qatë thyn. Ho, e ki goti? Që pro penzirin që të harcume e qojmë bashkë të poshtë, masi orë, më një mën. A, një vallohi, hajtë se po të nimoj, shkojmë hojmë bukë. Jena në tu edhe rëpë të në tu. Qa keni qitë ej? Po vallohi, s'di qa kanë bo atë grot, e qita edhe i bukallamojt ki marak me përshesh se këtë në herë, tash jam mërzit për bukë. Po ti njeri, Qa ki? Allah hile, a është moli jënë që kë. Hysh? A moli jënë që kë s'po. S'po ti. Jo, jo, i Rakipoviqe, po joni po i kujna? Pasha Zotin këtë në herë, bre, kur e bisha bukën. Pak ma naltë shka isha sy. Qysh be pak ma nalt? Po, po, ma naltë të konët e njeri, hajt na, unë e di kur e bisha bukën, ndishin, me nën me thonë killa të e prusëfën atje naltë. Vallohet, Po rrëbe se s'di gjokë se ky mali jon Allah. vallohet, s'po di nashta, nashta dhe. A janë konë që ta dy li, sa zjetë që të? Po këta po ka shkoj shumë për pjetë, janë konë hanedan. Daj më konë kë vend qëtë. E që ky mali jon të shtë, bëtëm për pjetë dek tena ma e kodra atje. Pasha Zotin bez di, po më duket që te toli e hi. Ha? Po vallohe më duket te toli që të botë që thejke që e rrëk që kneju tolit. Te naltë e përpjetë të kontaktit, ty ben disa herë, po di, ma ke pështil, krejt Allah bësh ma ke Po bo. pasha Zoti e kam apstjellë edhe ti mu po i vallohi s'di gjokë, veç fletë. Që e të njeri, e Na mor lëve. me në botë si kur thejke tolit të këta. Veç pak. Ha. Sa t'jo një kthesë ka povina, Pa. tjetra është ndjo. Pa. Tani drejtohet udha që tu, Ha. 200 metra për ju, ju ty me shtu si ka 200, Soj kokëtëm, 20 metra. a ne qa po thu? Pasha Zoti jo mirë e kiti se, të do të me konë qatje, E mor men, si të lungu që, qatje. e mor men, ai lisi që tha botë që mos e preni, mos e preni se edhe nipa javë kallzën, vallohi, po më duket, e ka asi shkret. Po drejt si thonë pasha Zoti ti po di diçka. Është pa di be ti njeri, dy qysh. E po thut, Se pa lëviqe shta, Se dëshim, që i shoh as na shën se të morë dru janë. kush më të morë Një, dru? një, djemë të ti. Pshefe sakicën, Në qiko. pshefu pak, pshefu pak, dhe t'ka përcejnë. Pshefu, pshefu do të kanë zi. Rresa për, unë e kishe pe këqyri ma hollën, sa i kanë punë. Pshefu tim, pshefu. Ha, dola kanë zi. Se sa druti kanë marrë ta lëvet. Eh, për ylla u kërë. Eh, për ylla u kërë. Ha, mos levret atë njeri, mos levret dhe shkynë. A? Mos levret dhe shkynë. Rre, rre se edhe pak e po shkynë. Hesh na bone të losh, këtë je fshi, qytë që janë, qytë që janë. Del, del se shkun. Del, del. Ngëm, del. Ha, haj. Haj, sa bre mos he, oh, prijet modi huj. Qysh nuk qaj këtë drejt që ma herët po e preva gjysën e lisit. O, pasha Zotin të kallzova. Quj. A dive ti si të zo? Po, pasha, a pete. Ik, ik! O, pasha, o, nal, o, të njeri. Ha, nal, qytë që janë, qytë që janë, nal, nal. Ej, ku kushtoj më pohër? Nal, Aj, me dhe. ik, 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 sa ba më nga të qytë që, na, qau. O, ku, ku, nona je. O, nal, o, nal, vej bretu. Nal, o, nal, se, na duhet të shpit. Oh, ku, ku, Nal, të njeri. ku, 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 Ku çak? Ah, Çak e na. Ua, sa më ka thati shpi. Po shumë kena ngome. ku. Aj, me dhe. E ma të njeri, s'kam qorë. Pa që të mjeku i syve. Pa Ke shka ka për të ndodhur? mjeku i syve? A, pa qysh, pa shka. I ke i morit uj, na bonët e losh. Pasha zëte, këti dimri pa na rreti kush s'bohet. Ush, Vallohe në bëllë mire, pa isha po beksha, bo si të të konë që. oh, no, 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 sa je kam as teje. Nga, nga. No, Hajde bre, unë si e kësha, që e preva molin gabim. Uh. Edhe hajni hesobi. Po ti qa mo me kështë, qa nga ishe ti? No, no, ja ku vjen rati se ditë një tregu, i kish pasë zhupë, e thash dhe edhe ja ka ungër dhe si mas tije, e mas tije edhe në pasha Zote. Ti të kujtu që mira dy janë malë. Për që pa i stot, E të hongë si shtatë që drejtë. No, hajde, hajde. Ka që është zoti, hojnë në kërkomizë mas veshi ikë për shka do. Qa është njejtë, njejtë. Po, Hajde. të homë që ata bukë se di që. Po, hajde, hajde, hajde. E të homë bukë. Hojna E s'me zuat të drejtë. A ju në një sahat tash ditë mu shna frymë, sa rem buke hiq. Po qa me bo ka Ha. Ha. Qem sa ditë. Po e gru, Hëj. po ty po do ka me çu te mjeku i syve dhe si sy ti hëngë. Se bre? Se po thu shko drue që të që janë. O, thash të Po mirë, u pa dimni gatë pasat vlog, dimni gatë të Qysh miru? Pa e rujna ka pak, ka pak. Të e miru e me dalë në vëmërdhin malat, ja? Qa me bo? Qa me bo? Na duhen dru dimni gatë. Mos masë është dhe ti të Po pasha ti, ti më shumë rajbile s'ko, se shpirti këtë ndorë, thuj ko edhe pak, po ma mira me konë edhe dhe, jo s'ka dru hiq, dhe. Ha, qa me bo, tash, e ga bën. He, o Allah, e bilo. Ga bën njeri, ga bën, haj. Që, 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 që. Ti pasha zoti, po lypë sa kiqë. Se hote njeri. E që të? Po dru janë. Kena ble, a morë me në që i bletëm, ke romë 150 euro. Po nuk që dita kur i harxuta që u bo. A ti njeri edhe grotë. Pasha zoti, pështi me shku në malë edhe, edhe i here, kur ka Ma- dru. Mos Na bërë pat mytë që kiqë, ku, ku për neve mos u nervozo. Sa ma shumë e ru ma mirë. Me dolë, qa me bo edhe, edhe valloj rri rri gjokun, au kam nxinë të njeri, dolëm ka pak qështu. Ti thuj dole për shatitë, me mëse pështi me shku në malë, plus malë hujë me i. A, se, se, na shta s'na kanë po. S'na kanë po, pa maraka dhe. A se, një një gatë, Qa e kalon e soti këtë farë këtë? Me ata pitë ma që pitë, me hiq mi piu dhe me s'mi lek të. qyqet na që... Hajt, hajt. Po hajt se na zatit, të njeri, shkaj gjysë, një, pasha, se, Mi se po nardh, e shki faj. mi se ftasht, Po, sa du, edhe po frinë që ke farë, ere. po ty besa rrë me vita Allah, ke hongën e sen sot dhe s'ka te? Kur be? Sot. Qysh be sot? Po, qysh. Po një mu qenit male hongra, qa po ta me hongër be? Qyshet, na një thashit një bocë ti, një bardak me to, me lak Po, ty po, në ma kanë dratu. qitë një lesh, ty be një E, ka kërsit kuj për bocin, as ma e, ka kanë qysh, tesën ja. dhe i stash. Qysh janë e qysh. Hajtë hajtë the bukën, hajtë Hajde, mësë hajde, mësë se qysh hina, sa. hina, hajde. Nda të Se ka. mu pas ka ngri edhe qizmet në gomë pas kanë metë. Hë! Hë! Ik bë dhe ti mos do fshil të konë, të! Uri fa dis di çka të koftë që na qitet këtë bërë. Ue, pashës krisi kja mjetë e pa na foke, sa kone mëtra jam zë. Parë, më parë që qa, na boni bëra. O, be se shkrin se sheqerësi e mera de. E. Bes pa na shkrin, o se dhe ojri poster, o zët se vop, po bën me mue. Ha, Mëre ma se ke puna me me fushu lule si orë për rrugës se ty me të kisha qitën e ty së të parë ka së të me Qa t'ja të boja. lysh, ka ma bën halal, më të kam. Ha, Qa me bo ta shtëra si dhëmë pira pëshe kërnirit, gjallë s'ko. se qysh me kena plot ideja, o valloj, kam plot ideja më rade. Qërë ideja Gjithë për parë shka. mëre? Gjithë shka knoqëm, thash lujna po dëm shef, tha po dëm lastik, tana, krejt, që këtë kena mi bo. Pa qëra Se se bo kur këtë. budallic mëre në ti me lumë shefas. Pa se këtë në herë më radi pe kujtojna kyhen, për na kon, s'na lashin mi qirë syt, apo do lujmë, apo do mshef, tha sa po do lastik, qysh dush. Veç Mos- zgjedh, Mos të hadresi me thonë për marrë dhe për lula se pasha pasha zë. zëtë e po më radi, që? Ty ben trajsha lastikun e ku mora, pe du me morë do me Po vetë. po zët, ja je mirë ti. Qysh e mirë me rade, që që rapet ka qu sherisht të pas ka qu, pesoj ditë me rade. Keti ku morë me veti, me lastika. Kush lehta dhe je bo budallic. E, Be lyshka, pas asu Ti apo morë. këshirë me orë shehen bani, se po të vynë lula. Pa, se atje i lonë, shkoj ka herë prem të shtunë edhe vikend, tash është myta që është lyshka. Knoqë më. Shkon hamomin, apo këshirë me shiti, pa e shit ata atje, nuk mund me ble bani. Tash më dhe lyshka, maj tranol, ka qa po vendës, tash ta kqyre me rade se dhe ti. Se tjerë ka shumë. Dyna me, që tash të më radi, o zët, o zët, shik, sa mirë, me luna i qysa, me bo diçka, mos me shku me pengu atë renë tonë, se pasha zë shumë. Jo tash na me bujt të smonëm, na pa shku me flajt qare s'kem. A lujmë na qysh, a bëjmë diçka Se më të radi. poshana ja sa të poshana do të me shku, qysh Po. me lu maj qe, me Pasha- zblosh mes. Jo be më radi, çak, o ço, çak shumë lumë shef, tas. Keshëm lu mshefta se në sysh. Shka dita sa hyra më trem. Me lu mshefta, sysh me lu mshefta. Dy qam që qërë porkun, varge dhi, edhe keshëm lu me atë lastikun keti ku morë me vete, më radi mërë. Cilin lastik, more? Që, edhe lastikun që e zgjidhi i shkurin, në ne? Mo, më se po të binë demi, që se shkurin? Shuj, shuj, se s'më binë, se zgjidhi unë me radi, e zgjidhi, Ha, ha, që? Na veç të zgjidhi pak, dola të në zhit, ha, se që zgjidhi kam, të 20 metra, 30 janë, edhe i shkuri sa dush. Lujna më radi kënosë. Qysh me me lu me lastik se këtë në hera? Pë, që më pe lujna atë porën? E qysh me qysh me lu dy veta? Po qyre, e kamërën e dhe, hajde këtë dola të në zhit qërë. Moj, apo dhe me lu e pora? Pasha... Po si e sëm shërt, kush me lu e pora? Ha, që, në, në, ti, në. Hajt, na lë, mos livret se më hu, mos pa hu si. Ha. Bike, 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 be, abo shabo damane, e ci beci dhe për ditë si grësh. Ti ki me mojtë e pora, nuk kam me Aj, që janë lasi me dyket, e dallashit e pak për s'ko gojë. Ja se dallashit, apo do bëjë në të më radi se... bëj edhe herë. Ja, më se ba heq, se ta shashtët të thu me njëherë, pa bahile. Refadia, pa bahile, ha luj, luj. Mos ma, mos ma mojnë nalë se s'po moj qaj kom. E qënë dhe se bëtë, pa e qënë, po qënë e zezë dhe ti, hajt. Moje. Hajt. Se, ha? Vëllë mirë. A zotin, halal, kët. Je, je, huqe, huqe, na, na. Je, huqe, a se kom prek. E ke prek, me se po vesë, me, moje, moje se huqe, moje. Zotë të drofë, gjithë hile ke bo, që shtë. Ja, ty besë, pa baj hile, pe ti bone hile. Të në gjeje, ho, më trem, ho. Hen, hen atë, hen. Shte, ma më i fush që atje? E, se ma i se gjimon e zhvet. O, më radi. hop. Ha, hajt, po, zanaj pak. Zanaj se ti, mos ba hile, mos e ngoshta. Hajt. Që më traja, maj, marandi së këtë në, ush, që pas ka pa mor. Edhe ti e ka prek rënë që jo, se të s'ke di, qoj, më radi shuj, se ti se ke pështirë. U përthure krejt. Jo, jetë, e shpërthurën e, ha. Po, po, shej. Mori tjetër luj, kem të lumës me prek lastikun një të përthure. Me radi, të s'pedesh e lujën, qëre, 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 me radi. Uh. U për sot vëllo, ha strehti, qëre më radi që shriu në që s'dalë. O, lëdha. E s'po më i zajë në plokë. Qa jeni tu bo more këty? Ki dimër? Që ki huti? Ka hirë dhe me ti këtë? Yrlani më dorë me shuk? Haj, qyqet na. E di dojt ku i, o, o, pus. Po e di një kum kallzu qysh more po luni me tuj? Pa qa thyen një s'kam, që kam. Që kanë kena lu këtë një herë se ti s'merr vesh. Ti e kësi kësi, i kompjutera. E një s'kam. Na që shtoj na knosh me lastik. A do, da. U gëzan do. A që na ka po? Aj më radi, po kësa din, atë lë s'kam shka të shpja, se lom nonës, loku bo dy herë fëmi. Hajt, nëse më radi, nëse më radi, nëse, nëse më sa pre. A kënisit ka orë nëna për Tërkije? Banesa është lejtën. Mos më largësh kujna bashkë. Shape morëm. Ku e këtë se s'di me luaj? Dile pak më radi, dile pak. Po e këput lastikun adres. As pelena. A në hajt. S'di me me luaj për sa din sa lastikun. A lejtën basën a bahër. Hajt, hajt, hajt do da shkë. Heqe. Sa hëri marrë ti? Me na pokës, me gratë plok aty ai e mirë. Qet na na knoq. Uh, ja na knoq. Dhe me lu dhe më sheftas e me radi, dhe me lu. Qysh me më sheftas? Qa shtë dola ta në gjitë? Pse? Qa ko më radi? Hajde në gjeh, në gjeh. Dhe që të po lujnë, ha? Po, pasha zote. Në gjeh, se po lujnë më sheftas. S'kam që me në gjeh, më shili sytë dhe më sheftas. Jo, vallohi, jo, në gjeh, në gjeh, se ma mirë që ashtë, ma loja është më halal. Në gjeh, se po den, dy qysh po ban, ding, ding, ding. Qa me në gjeh, ma i kujna për bjem më shili sytë, ha? Po, Hajt. Po t'ja e vetë po lujna. Ja, ja, hajt, hajt, në gjehe më radi se ma. Ike, bike, bike, me, mo, shabu, damane, eci, beci, dëbër, deci, grash. Ti më shilë sytë. Ja, pasha, zote, më radi, hajt. Hajt se jenë me Antonën, po më shefnë, hajt. Se ja kem mësë këtë por këtë. Pse? Dil se këne më radi, se mos po më sheh. Dil se këne, a, që gjithë të mësu me hongër. Gjithë, e, e, ngëna në drejshën. Pse lënë, gjithë? Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë. Sa zëtë të tiko, të të ka gjetë kërë. Bënum ka gjetë kërë. Sa zëtë. Hej, Çup, çup. Po të njek bre? Ai, jo, nuk janë qatë. O, nuk janë qatë vllovi jam, po. O, jam të luni lujmë në shyqet. Po çfarë luje? O, jo, në të lumë shefta, se nuk janë qatë. Po zotin mshefta sa. Mos po mshef. A të nimoj mu mshef? Jo, bese. Shkojmë që atje, Qypi për mjet më lëj, kështu Ja, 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 çfarë sa Ani që shkum lumë zhe, Po, pa se a, so, mos pre pa që më ka dek floka, hajtë Oh, po ha, zotit. zotit losh, nash. Ka, nash. Qa po më Hajde, hajde shkojmë sheh me bashkë A je atje. se ty be më radia mos po më dha të itë kënë, uh, Pa lepre te heqo Ah, mirë, se e ti di. që që ki emnin? 7, 9, 10. U bosë bosi ti qela, pukësha për para për mas. Po, mira di ta pështilla. Zëtë të vërof, ka pjellë ti këtë. Mira di, qysh ka pjella, unë e tënë kënë të diqin park dal. Hiq apo bë këtë se? Unë e kështë të lumë sheftas me një shoqe. Kush mëre, kush... Po më shef, o qëran të janë pesi, po ta si më shef, më shef. Do të me donë me lypë tash. Me dy pat, E që po patin parë këtë vakt? pasha zotin, mira di verës, unë e dal në park. Dimnit, unë e dal në park. Se edhe të kjo farë bure, edhe një farë ori ma i mirë, ma i përshnet. Pa rrinë shpitin e herë pus. Pasha veç në mromje, ka pak kri se ditë zakonisht dal, pesa boj deri, kur ba cilla dikur. E së rrinë për kofe atje, hiqa? Pasha zotin, ka pak dal po u bo baja se te kofet e vëgla kur dalsha, nuk pa lëmo pi dohën. Mrena, për jashtë pa E nash. shkrijet ti. Dhe qështë. Ha, A po më nimon të li, po më po rifati. qysh, qysh si jo. Me një herë, ju, pasha zotin, mira di. Mëre, mëre, mira di. Mos gabo me folë në se nëse rifati se ajo se din. Ho, a ke vendos, ha? Ko mendues po jam me rifati nuk muj me një herë kur gjë me bo. A, nuk mundesh një herë me bo. E, a, po ti, a ke vendos, ajo? Po puët ja po merr vesh, o, o, Ajo- o qëran. Gjithë po më keq kupton, për shtëpi vet a ke vendos, me shit shpinë. Po shpin ku vendos, ma të zotit vërof. Pasha zotin e ka merë në refadite, që si e? U, nam O, vallahi. që po vjen, Bahia jam që unë. bak e zëtë. Rifati zeza, U, më radi. a je të lumë shef ashtë e qysh. Au, u, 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 më radi, pasha. Ragip, Hastrete. S'jam Ragipi, Bahia jam. Haj, qysh. shit, Më radi e te? Pasha zoti shumë dëshim t'jeni. Au, u, Te, a, a me qëllim e pështine me mshel si që me Pash- dalë ti, po pasha Pula zotin. për Pasha o, shka. zoti, as e një as e di kush Ah. është. Qysh të një, pa edhe Serbia s'pe një Kosovën, po po bisedojnë. Ai, Po më radi. bisedojnë edhe na po bisedojnë. Në fazë dialogu Pasha ti. zotin, më radi, mos asështë. Qëre Po një. kem të lumë shef, Ti ase e di që kam unë Se plokun s'po a mshefesh. myt. Ai, më radi, A, më po që shefa. kishi plokun fort, e ruhesh ti me plokun. Pasha zote, pa më radi, mos, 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 më Hajde shkojmë sheh me na. Ja, ja, çfarë? Çfarë më radi, kush e ke? Kush e ke, maj? Mori unë e pa të veti ty, Pasha kush e zote kysh, zi- Rifati. Hyj, A po ti u më kallzue, qysh tha që e ka emrin që ke kuriozitet? pasha zote që të kallzo vet, fal ti vllau, ja Qysh e- më qysh e pas po ka di. emrin Vllave, ti? Baki. Po vallohe po të rënë se emrin Ragip e ka. Se unë e kushere e kam. Shë, shë, shë. Qysh qysh be Ragip shpëndja marrë, grus martune ju A ke gjuhë. gjithë kur del njeri herën e parë që shtojnë të rënem, na mira di, Allah ile. Një me, Një me. Ky një herë atje te te banesa, mon men që pat kon te banesa që të pat thonë me këtë farë pisi. Shumë i bre tash ti mos fol ba, tash mos fol, me zotin më Hajde, hajde, hajde qenë, hajde se ti gjithë që shtu mi ke, mi, mi ke bo buçkurosh e sopet. Mira di. Më radi ai. sëm. Ec, ecëm pi Ai, shtije, e Ja, mos Allah, hajde që ta pe marrën e po Qysh, shkoj po për merr një grun- xhefa. Grun e martune zotin, varota, je Unë më normal. radi myta me që ti. e Grun që e martune pe marrë. Ha, u, Veç që merë, s'po kisha merë të në për Pa pas. qyqet, na. Mira di. Hajde, E unë ku po mblen mua. Ja, se folëm. Hajde, ha qyqet, na qyqet. Po mira di ku bre po shkon po që kjo kon momenti final me bo shkërërzimin e simpatisë tonë drejtë hon. Tong dreqi, tong që kur, rahat sum lehem, kur së knosa. Oj, më radi kështë të bëhër. qysh marrë si dole një herë të lash vetën u zatete më një herë me Pasha dikën. zotin e se gjysh ku më ka dojnë unë dhe më ka shash trista në jam Vallohi, dyshim dje se ti me qëllim më lemi më shilësyt e ti me dolë këto, unë e si budallica t'jenë gjesha. U pasha lot, hastretit ja vesh kur o vizatu, se statu, ju, qëp, qëp, qëp. Zahere kish pas varianta, vesh valloj pedant të shkon më radi. Qyre pedant, qyre pedant, pasha zotin du me ta krisë edhe ty. Pa i më të jam tash, më da, më da. Po. Mori ti a Me ndryshu ka pak me rati. Ta hjek kryt sa kic, mori ti a je normal? Qa me bëlë s'kam pas, as pas, mos të i që se këtë. Zoro, zoti ti Mos do të ka janë rais krejt. Pa vetë ki faj po bje shërë, hajde më vetë në sjell, sjell, që sjell, me radi. O, zot, o, zot, veç me radi. Kush është 700? Mos di se Po ti mëra. merr nuk, ti ti po bëj shefosën e zezë, A mori. ju bi me edhe shashtu, hajde. Se Ku, dy ja, ku, ja, ku, me ku. qysh meta pa e morë që kjo kesë më shkoj poshtë. Mare thujnë tani hollë kush e si jam radis që është të pa bënë se Jo, s'po jam lysh, ngësh qafën e them. jo, lysh, kam, hajde, se ka përcy në konë, ka për... Me radi me kjo thes në kesë. Që ku ki be zotit, bro. A po mle me morë, Merre, hajde. Hej, të se më vofsh net, ketesh. më tra Se? jeme. Ka Ik, pe te, ik, moshe. ik, te, mos, mos, mos u prek, te mos i prek. Ne shtog, më radi Se me vetë se pas ka bo toze. Eh, i vofsh net, ju vofsh, veç pak më radi, për një, për një lull. Se bre sërë ja mirë, bëll, bëll, me radi veç që s'ma zhigun, mos shkoj lysh, kam në dja, me zhekturit, se edhe të shok zëva të vofsh net. Aj, me det, aj pasha zoti që është nuk shkon. Pse Nuk- be? Nuk dal me ty ti, si, si po u largoj që për me 5 metra Po, për gjoj që ka një. Qa dy lysh kam, qa s'ko? Qa s'ko? s'ko. Ndeti kanë thonë Ma edhe më shefas nuk lujna, veç po të kallëzoj. Ani dhe më radi, Unë du më mnejt të syt me të po. ani dhe më radi lysh kam. Krap të unë lema sa përfunit. Mam! O mam! Hajde Haris djali jam. Hajde Rifati. Zdi që ka të kuh me, me të lujna si këput jenë. I desha, valla se me jo, me se me ripna që sa më zetë. Kom po më më në qyqe. Hajde Haris djali jam. Jo, Që shpi qysh të kam ty, a je mirë? Mirë. Me kanë erdhe? Me nanushën e ma shoqën e vet, që atë të dera në të orë. Pse ku keti me tu? Në Dragodan dhe i posh, A në Dragodan, she, qa bëjshin ato në Dragodan? që atje vllaoj mam që kam bu, a? Qa kam bu? Ku, ku që kam bu, i mam? Haris! O, Haris e ku morë benzin që një dy po ditë. me nanusha? Po valla, e. E ja mojt jo, lata. Edhe ko këput je. She, e Ku? qa ke tu kallzu ti, qa kam bu këtu? E, dhe me thonë, këto janë konë atje dhe janë kënosh të lu vëlloj. A Po, me kena lu me lastik, kem Me shefas. lastik, kanë luajnë greshin kështu e këqajshën. No, Je na kënos, me Gërot ploka, me lastik. Pa nesa me dek me shkoj me zhek ty be mire pat ke pse mos me lu. Edhe më shef, na pas kanë kënosh. luajnë kënosh. Edhe më shef pas kena lu. Kanë lu me Po të. shef ke ke mas bakrinë e mas lisava të o zoti na kënosh të kish. She të she. Janë konë 4 veta, e 2 veta që kanë lu janë kënosh. Tash 2 a 4. Veç këto dyja kanë Na dy janë me vetë lu, shumë herim shel çasyt tonë, herim shel kësi kjo. Ha. Të të kish marr lastiku ki lastikun. Të kish marr lastikun e të cetën në atë jo kësi kush atë bërllogë, të të zgotëve si këtë në herë të lu. Lastiku s'po hus. Po shi zëtë që vike marrë juve me lu në Dragodan ju Se po më që sa i i morë, po njere. ty kush na nxjerr neve në Dragodan, po çka ka gojle? Po pa marrë parasysh, aja pe dini more që tash të rrjetet sociale janë bu, janë bu të tmerrshme, një gabim me bu, me bu, po të bujnë viral. U pam kërset fal, Qa se jam po thotë, me radi mari ma unë rrjet, mari ma unë Jo, ma jo, ma i mari ma O? më për rrjetet kësi U, për ty për thotë, virale, mari ma ashtu unë tash i kena fshi që kena. sociale, sa pa thu mëre? Mori ju bojnë viral, mori ju bojnë faqe e Ja zit. ty bej na bo viran vetë, se sa lëtë si shkon dojnë me Ku mos. e me qa kallot që më keni Ke himra? shkuni, na shkuni, na shkuni sa ta vanu pak, po shkonëm. Kena shku Ah. me luj. Jeni Po i shku. te na, te, a se ditë se çfarë, femerie na këna poshtë shtirë, na, na rrit, me zhik, me lu, me lastik e më shefa, se s'na kanë lanë. Se që kanë lënë? Se këtu në herë si tren s'kanë lanë me lu, që s'du shte. Shete. Po do mirë, pa i thuaj me radi, se se E dhe desha, unë që ata vallaj si aprisha se me zhik, u, u rrit, kjo shku të burri me lu, atë në lojnë atë fëmijëve, neve fëmijë na kanë nolë gjithë, se cikat më, jo, jo tash keni liri, ju bëni çka të dani. Ti për shembull nuk kënoqe sa në Turqi, sa në Stamboll. Kush, na me përmen me shku diku na haj, zotë, na na kishin ngritë, sa Po, unë e kom, kom punu për me tak shku. sallot, Ai në fshin ka 6 muaj kallzaj me oh, radi. nuk është që ke punu ti, Po po çka? orë koha që si suj. Që kë për shembull që ditë ke kre po lastikun qeni për thurë të qeni të po, se s'ka po kërë grati, se di, se këta janë gjenerate kompjutera, këta lojnë, ati kanë kompjuter. Po. Me thonë është loja edhe me lësh, me luën në livall, Ta keshin, gjynë që me lunë livadh aty ku lët lëp aty. Me shti lopën për tjerë. Po Me që, shti lëpën për tjerë, futbol, po. që penina i mëra di si ja prim pjesh. Gjeneratat e reja. Ku, ku, ku. Ma no, jena këna, se ro pa Edhe, mërë, po. edhe sa e keni një që shtu me zgatë ju këtë farë? Marina the që të bënë hëmë për nashta po shëntit e ata e mbledhë shumë pi udhe. Edhe sa dit, po menoj. Ah. Jo edhe Po, t'ja sa... ke- Ti ja ke thonë 5 ditë këmë nejtë halo. E qka që kom thonë 5 dit, E, une- dështoj 5 dit që. Ty të dështoj, tash mu nuk mundet me më dështu se në me nxjerr nxira për ati tranil beqes, tash një 5 net dhe të mund të one, tash me më shue me këthy, me në erën dyshim dhe të qeni të pështilli. jo. Ti aty që E, është i trend, E, qka më intereson në mu kjo punë? A hin ti në dyshim, a është ai i trend, a është ai i rëkat, a dyshon, a s'dyshon? Mori sens, po të bojna, qa po të bojna, që të vetë po hom, vetë po pim, vetë po dolim, vetë po him. Rrim në në park me gjithë ditën, se Na vetë qa penguina gjume mëra bojna te. që të. Kjo flenë, që të në dhëm tem, Që to, në sallon, ku ke pati me flajt njeri në sallon? Ku flehet në mori sallon? zërit, shtin gjithë shka, ha. Të lezar, more. Jo që të jo, po ka me flajt në dhumë me ty aty. Në dhumë tonë, se e ki krevetin 2 me 2. Ta kom bu Hajtë se na krevetin. nxana, ti A mbaj. na nxane, mëra di. E atë sa dushën, nxënë s'ka nevojë ke me flajt në Ashtu sallon. kështu me pizhomet mia të pa flenë, se i thash mos merr hiç se veç u ngarkajke. Ai t'ja niske me marr tesha pa kronisë vjetit pak me na hup autobusi i katërve. Na foka si thash mos u ngarka. Se, E mur veç një dëshamia dhe Da, shamja dhe papuqe, që Dhe është e papuqe, lulë e na foka në zanën gjatë katërve kur erdhëm që atëre. Se në numër i ke me të mbrendshme, me të jashtme, me këtë, me brege, me kësi. A din? Gjithë jena Po konë, ku na moj po i intereson kjo punë? Ku na po i intereson kjo punë që je kam kallzon, haj. Po, Po të kallzoj që kena me flajt bashk. Që në mëra ditë kom bo të loshe, më këra, se Jo di më sa- çfarë të loshe, Që vjen lulja, Të se që korrë shtë në shehër të kanë sa qef mi zmadhu se anë se ollaj se anë të Po. loshe, se këtë nere këna flajt tonë një dhëmë që aty si fishek, tak, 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 Pa Ty kena më nuk hangër dhe anizoni sahan, pa ke po, një sahan këna hangër. Ty be ka qitë, në unë arah vesh pirti pas një sahan të thellë, o konë, Po. me ujtë speca, veç një spec pun, kush s'kena guxu me shky atë spec, veç e këna sill. Asha Veç e zëtë bajshë e lulë në taj ke pas me konë peshki i bret, kalze mëra ka tri jo vdet që atë spec e kështu shumë ka sillet me shky, s'guxoj ke kush. Më shumë u doru ju pa e hangër specin. Veç të e gjyje, ujtë gjelë të speca të tërshis, kënaq ke bun ka e nxehtë, Ha, e qerepit, ti pasha zëtin do këtë pesha. si dyllë që jena konë. Nëse dini jo desene, se jeni rritë në shehër, jeni gjenerate pashtetave, E Yes. hamburgera, valla. e hamburgerave, Se, si harsenesh. jo, shka, se na. Që, e ti dini. E me mam, që shka lëve të në Turki? Mirë, ma, mirë, vëlla jam knaq. A pat naj sen atje në Turki? Qa pat me pasuj, mam, njerëz. Qështo? E me, a ke veni mirë kështu? Është i mirë, oj, mam. Qysh s'është i mirë Turkia, Stambolli, është shumë vend i bukur. Ah. Po dhe se diçka po du me të vetë, po Hajde, qa po mbet? a më ke Qa po qet me durë, i Rifadi? Që, Po, po, pasha po, se këna fshiqit tavolinë. Tash mos im zhyte pa Jo, ta. Po e po, kam rrok dorën e Të pihat e ri. Ha? E, a më ke pru naj me naj sen pe Turkije? Po, mam, të kom pru. Qa më ke pru? Hajde shkojna i këqyrëm në kofer edhe A më ke Kalzë. pru Dhe mu s'ma çokolata? dhe qatë shamia, më thanë, Kush me të ka pru ty shami? më dëk, zere kur kom qatë herë si rosh me flajt. Hajde me mua të Po, do, dhoma si ma dhe ke të kallzoj pru një çat kom shami. ble. Hajde. Hajde djali jam. Hajde shkojna të dhoma. Hajde që na më të mam sa bi ta shkrej po. Hajde. Na mera te. Mas pa ka dhënë. Ma që në zonë Jo, s'ka dhe jo, se kur t'jam lidhur në bit, qështu e Sa dini. zyte po tu na ta plesh të Po losh na qështu një herë, qështu këgjamët i kanë nisë me kallzu diçka, për një komë e ku mojt kacavirën për të rosë të, bëj ke në sham, thash atë shaj, mos e më shë, thash me në shu, mos me në shu, e thët banë ka kushti tash, zgudza me puën, mi azmiru buzën, ja, Se është e lulja, a lulja, pesha qysh qysh ju, qysh zgudza e dhe në Pej këtra, burë, në po, në e po, qaraveshi, pasha shtirë, Mera di po tut na na bëhër ata fa plesh zi se se luna atë. Mori edhe që edhe më kallzu, qa kra me thonë, i të më do kusheri, pa një qka, Ty, po në po, mo. po, po ishte klasës, po thim, po se na kon shkyll qysh. Gjusht në klasës, Ha. se hana të përë, A ju lulja. lulja. E dine e si si na konë në shkollë, me Po, në zikë në pa të shere. mësu shkruan Ko shere që atë Po shere, po, Se pa. jo limi gjështë holës Bobske edhe një të zakitina pej Edhe unë i tham, Kolevice. unë i tham e lulë, thosh djoli diçka në kum dha theta, djolin e mitës bobës hollës. Të Remzis, të Sabris, di qysh, ha. A di qysh pja po. Nëse s'ke janë të vetë ty, të thuj kusherit mit. Pa. Si më s'ke janë mu në vetë vetë, të mund kusherit mit. Qa është të çka? E tani u zatë të që të dhe bënë vlla, të mund të shbje thonë njerëz e mi një rua. Na derzoni Qa po bëni ti së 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 dyja bre? Hajde Luçika, ja mo. Tjetër herë merr llastikun, e nashta vjen edhe Kjo makbulja e lujna, bile mos pe mos pe pas nevojë me cit. Ku po do me shti atë makbule, ku po do me qute, veç mledh. Jo, mori këtu për në park, po do me lu me llastik, se u do ke kontejner me lidh. Qa po më dokni ju dyja pak si dyshim ta diqysh. Pasha Zotin e lut ka zebe do dhet turit e myrra me vete sot. E, e ka marrë do dhet, që atë e la, nashta s'prish punë në kese, kështu. A di që qënë ure, e ka marrë ata dhet, se po e të mirë për lula. Ha, qa ta Ka dhe se s'po qënë urin ka tënë veç Këtë. Ty bezdi që e ka të e ka dhe në pitam që kom ka të bërë bezdi, pa dhe për lulë sardani është mirë. Marrë veshën atë lulë sardani, atë sardani. Edhe dhe lulë guhet. Le ti mos ma hup. Me qitë një lulë vjerë, me nga që Edhe për që atë lula e shumë i rryrë dhe ti me morë, kur shkojnë në kere, morëm da dhe i mjellë da lula që të në terë. Lulë vjerë, që ka zguhet. Po se pak po të kom ty veç edhe lula lulë vjerë. Po ma. Propozim ta dhe, se ti qysh dush me një. Mos ma pështëllne ju mu këto bishte, mishte, bishte, bishte. Leti Turqi se shumë mirë, kum kalu në Turqi e krejt mirë, po qa po pështëllne ju dyja? Po shmoj pa Me kanë një nikon Dragodan. Qa po do, kom në ty kolera me pështilla, po në asë një unë donë se pim. Jo, pa sa mo. Qa po, po pështillne me kanë një takun Dragodan. Që që sheftu? Jo, ftohtë ke bërë. Po ty be qyqa me Normal, ftohtë vallahi ç'po i ke era. Rrëkën pluqa qyqa. A u takove ti me ata haverat e tu, po? Cilët vaj? Cilët? Ai Shite, ai tjetri Bakea. Vallai le më shumë lëdh ata për ditë janë park se ty. Unë e së një ku tash ata pi parku. Se të se. Ata që atë lysh që janë plot, kish burra gro, burra gro. Qa dhe ti pi një, ha? Jo, pa ku po, që atë të ka përcy një, po veç i ka po, se në park të shmu me mshelë sytë, që më është me lu atë është mu herë me sy mshelë, në ma që i ka po. E, bo me mend ti që unë e veç sytë kur t'i këqyri ti, unë e di që jetëm rrajtë, e den, jo? Qa po të rrajtë, mëre që që po më thue po rrajnë ai. Krejt që ta që jetu e thonë, jetu e rrajtë. Mori është po të rrajtë, kërë që tha që kena po që aty kenë park. Ha, ma shumë, Çka? çka jam. Është normale mi po. Then, ma shumë, po aty e do. Po dhe po, që shë vëllë, shkall, ma shumë. Aty dro, burra, bash, Sholla po, po plas. Ti maj piku i lës, ka janë se plas. Ta bio, në të se ke lulja lë. Jo me lulja, që si flutë të bon, të lule, qika, jep. Ari se pas ka ka. Hej, Allah i në qimë, tash, shumë ma push balkonit. Qysh s'dita me nxjerr 2 euro me ia dhon. S'punoj me rësi as të mija tash. Po jo se s'pe morën 2 euro. Jo, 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 po tash zëve ti me 2 euro. Jo, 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 jo. Po s'ka vi 5 letrës një. Ja më ka 5. Kona m'ja dhon 5 letrës. Po, ja me lypke. Këshir shumë me blen një aty e tani jep një që lyp. Lypshe, lypshe në lyp. Zgatëm 2 euro the, nuk e morëm fals. Shë. Jo ty me. Po pasha zdaj do. Po na di qysh më se tani thash te shtëpia ka. Qashtu si mashin e lulë, pasha ta po bojnë Allah, se pasha do dhe një sem, bile të ka dhe pore, ta shjepe e mëna di bojmë se vopë, këti dimni, si dihet, na unë zëti. Qa pa qesën për dorë ka i lulë? Po të një bojnë, a ona se kërë fadia kuku qaj gri kjeftim. Jo, vëllai, unë nuk e kam plan me bu kurgjë, se unë i kam do punë të mia. Kam e shku, kam i dorëzu do letra atje të Stambull, qa po në gjykatni se ato shtrigat? Më ka fike i dyre një mojë, që është tash, më ka fike që anë për rrim në shë, që jena me që kena më gjykat. A ju, Bira jene të ujë, bo një ona tjetër të në gjykat. Se ato plakat e këqia. Të bojmë në dorë, kënë këtë vesh hazër të një. Që në maj e më radi. Ves, ves një dy bukë me reforma, sa rrë lëzke. Se kena harru me blim bukë. Që unë të një maj qa. Po, po, ja një, po që jesëm, do mish blu, i grim do kjepë që aty. A ke ble mish blu? Po, më e kum po në frizë që aty është që 2-3 vjetë e keshe me shebe, pse s'pe përdorë. 2-3 vjetë. Qa pe lenë mëri aty? Ish bo kaçan guri, si guri i mezës. Në kese. Unë e po shkoj. Ani, ani, hajtë shka E nuk e din sa kthehna, heq se di sa kthehna. Kështu që kalofshi mirë, jo e djalin mos ma qa ma për dyje. Le djalin të shpia e vet. Po, Mari u knashte dojtë e vet, që, që të s'më isha mja plotësu kushtet që lyp ke kë. Po pse i kemi kau? Jo që më kënë të strajkë, s'di që thej, kjo që në qenë për asi vërë, se s'marrë vesh. Shkon vetaj. Te lule i bon, hajt se na gatujnë, na krejt, hajt qyqet, na paska ka. Po e qyqe, Se në ne ve. Brit po mdhomi të mahini me Mos çka ke bua mos shpejt të shet, mos të shet, mos të shet, se pa Mos të djolin. shet, nuk jam ka shasë në budallik, nuk jam. s'kam Se vëllai veret ma ke bo që të bie se Qu, qu vallahi dhe gatujnë Brit po për ndaj mdhomi. sen. Po ta bëj që të rujo. E di unë e E pa di që ruhna. shet na. Me shti trëhe, ja kom të nga lufrime Qu më dove. gatujnë, qu gatujnë. A? Që do kjepin të rast që të, Që po unë qyna? nxirri që ta mishë shkri. Mo do kish edhe spanash, a pe shisëm një me mesh një me spanash, unë i gri me kepe, me krejt, ti bane me meshë Mori me ah, spanash. ni thash, jo pite, oja tre. O, s'po një të shka Ja, zarat, ni. krejt dy qyshte ta të thona, këtë që këtë më kalon, hajt. Nxirri që ta mishë në friz, që do në keset kuqe, si guri i megjës, duket mi disfrizi. është një thikë e madhe, veç një për një kram gjuje për pjesë, të qesët, vëllai një dy orë i merr ditë shkrijet ata se ish bo, ka çan ish bo. Me qitë për jashtë veç ma zgjidh, ma ftaft, që të letë e shpareti.